Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Droga gjelatinoze që po çmend mbar botën ka arritur të futet në përshkollat shqiptare. Report Televizion takoi një nga përdoruesit i cili thotë se e ka provuar këtë lloj të ri droge pasi ja kanë ofruar shokët për respekt dhe nëse nuk e konsumon e largojnë nga grupi. Almir Daci, Shkëlzim Dumani dhe 7 gratë mbuluara me burka do të gjykohen në një proces të ri për dërgimin e shqiptarve për luftë në Siri. Në seancën e parë të gjyqit u paraqitën disa nga gratë e riadësuara nga Siria. Në takimin e iniciativës globale, Clinton, kryeministri Rama shtroi nevojën e një bashkërendimi midis sektorit privat dhe atij publik për sigurimin e fondeve për të përballuar krizat. Pasdite Rama do të flasë në OKB lidhur me situatën në Ukrainë dhe do të bëjë thirrje për veprim efektiv shumë palësh. Drafti i qeverisë për rikthimin e basteve online shkaktoi përplasje gjatë diskutimeve në komisionet parlamentare. Ish-kreu i shoqatës së basteve Artan Shyti kërkoi që licencat u jepen kompanive që i kanë pasur, por Erion Braça akuzoi se po mbron krimin që sipas tij pati në dorë baste deri në 2018. Ekskluzivisht për Report Televizion, Banka e Shqipërisë thotë se për shkak të informaliteti që ka vendi nuk është momenti për të zbatuar rekomandimi Komisionit Europian për një tavan në transakcionet cash që kanë arritur në rekord historik 3.8 miliard euro deri në fund korrikut. Në Kruj, Kalaja Skënderbeut, muzeu dhe pazari karakteristik janë të tej mbushur me turiste dhe gjatë shtatorit. Drejtori i muzeut thotë se që nga janari numërohen 75.000 vizitorë, ndërsa numri më i madh i tyre vjen nga Spanja. Champions League nisi me ndeshjet e para në grupe dhe Report Televizion sjell të gjitha golat pikant. Për fat Milan që mori vetëm barazim në San Siro me Newcastle, me këmbën e mbarë nisën sfidën Parisi, Manchester City dhe Barcelona që mposhtën kundërshtarët.